Mi amor, thumë vajza jam përpjekur dhe kanë dëstuar t'ja lidhin këmbët si Thid Hamthorit. Po me thyun duhet të ndaj gjithë çka. Ti era post plestave të mia, alga e syve të mi. Dëshiron të jesh partneria ime për gjithmonë. Sidni? Sidni, ku ndodhesh? Francis! Duhet të kërkoj. Duhet të kërkoj diçka. A do të martohesh? Ndalo pak aty më mirë. Vendosa të ndahem nga ty. Çfarë? Po un kam planifikuar të ardhmen me ty. Dasmën ton. Fëmijët tanë. Mami! Vëndjes e varrimi. I keni gati, zotri. Mora dhe një grup muzikor. Jo, jo, prisni, prisni. Mos jetë qmëndur, ne një herë kemi dalë bashkë. Ta kemi zjati vetëm 14 minuta. Po, u mua mu duken si një zetë. Ah, nuk mundem. Një unaz, më pëlqen unaza, por jo, nuk mundem. Je shumë i ngjitur. Po si qënë kam i ngjitur. Dhe me qëra fjala, nuk dukesh as pak si në foton e profilit. Prensin, shoqërohu me ndonjë jashtë species tënde.